dalë pak tek ajo eksperjenca me Interpol e Europol, ngjarjen më të fundit të Shkodrës, të javës që lëm pas, as 24 orë, atentati ndodhi në Shkodër dhe u kap në Berlin. Kjo falë aty ndoshta bashkëpunimit. Po, ky ka qenë, të falenderoj për pyetjen, kjo ka qenë në fakt një prej atyre, le të themi, rezultateve konkrete të këtij niveli të ri bashkëpunimi me Interpolin. Madje tani më mund t'ju them shumë thjesht se çështja është në kuptimin është përmbyllur, pra operacioni është kryer. Pra që në momentin që personi në kërkim nga drejtësia shqiptare për një ngjarje të rëndë kriminale, që në momentin që personi ka qenë në ajër, policia shqiptare dinte destinacionin në kuptimin dinte dhe po ashtu gjatë gjithë momentit të fluturimit nga Podgorica për në Berlin. Policia shqiptare kishte kryer të gjitha procedurat, Drejtoria e Marrëdhënieve Ndërkombëtare në Policinë e Shtetit, Interpoli kishin kryer të gjitha procedurat me Interpol Wiesbaden në mënyrë që personi i kërkuar për një ngjarje të rëndë kriminale të vijë sa më shpejt në dispozicion të drejtësisë shqiptare.